Në forumin Bizantin të qytetit të Durrësit ka nisur ekspedita arkeologjike e radhës, e cila është e katërta në total në harkun e dy viteve të fundit. Gërmimet e reja janë përqendruar në pjesën juglindore të forumit Bizantin dhe synimi i kësaj ekspedite është që të mblidhen sa më shumë të dhëna rreth këtij monumenti të historisë së qytetit të Durrësit. Është struktura në fakt më e rëndësishme e qytetit gjatë antikitetit vonë, sepse është qendra publike e qytetit në këtë fazë, në këtë moment historik që bëhet fjalë për shekullin e 6. Duke qenë qendra publike, është logjikshme që të gjitha aktivitetet kryesore që zhvilloheshin në qytet, qofshin ato politike, sociale, kulturore, tregtare dhe artizanale, organizoheshin eksaktësisht në këtë hapësirë. Forumi Bizantin gjendet në qendër të qytetit dhe gjatë periudhës së antikitetit të vonë ka shërbyer për aktivitetet më të rëndësishme të kohës, si sociale, ekonomike, politike dhe tregtare. Deri më tani janë zbuluar disa skelete për të cilat arkeologja Shkodra thotë se janë me rëndësi për të dokumentuar të dhënat tona rreth varrezës së qytetit. Bëhet fjalë për një varrezë periudhës mesjetare. Ende nuk e përcaktojmë dot saktësisht momentin kronologjik kur në mesjet, por që është një dhënë shumë e rëndësishme sepse dokumentimin e varrezës së periudhës mesjetare të qytetit e kemi momentalisht me të dhëna tepër sporadike. Kështu që shtojmë njohuri më të mira për këtë varrezën e periudhës mesjetare në qytet. Gërmimet po kryhen në kuadër të projektit Dyra Kjumi në Antikitetin e Vonë, i cili realizohet nga Instituti Arkeologjisë me mbështetjen financiare të Akademisë së Shkencave.